Për çdo që na ndjek nëpërmjet televizorit, se radio dëgjojnë ca të qeshur si kakarisje në sfond sepse ende mikrofoni nuk është hapur. Por për ata që na ndjekin në televizor pam një lloj seance nxemjeje në studio, siç zakonisht balerinat bëjnë nxemjen e tyre, edhe stretchingun e mëngjesit që ky stretching ka filluar goxha herët për një vajzë energjike, për një balerinë të talentuar, por edhe një vajzë shpirtmirë dhe shumë të qeshur siç është Adel Lami. Mirëmëngjes. Vetëm ju mund më zgjoni në pikë të mëngjesit, vetëm ju. Ne pikë mëngjesit nuk është. Shikoj pikë mëngjesit, por ne që udhtojmë, që jemi në Amerikë. E para është pikë mëngjesit, e dyta ne jemi njerëzit e vetëm që zgjojmë gjithë Shqipërinë, kupton, kështu që mos kemi jam shumë krenare. Nuk je vetëm. Ka ca emisione tjera që të vënë gjumë zakonisht mëngjes. Këtë donte thosh Ori. Po ti faleminderit që më zgjuar. Ori si mendon që atë stretchingun që bëjnë balerinat përgjithsisht ta demonstrojmë edhe një herë. O zoti i madh. Aty ku jemi. Po meqense e provua me gjatësinë time dhe me gjatësinë tënde, unë mendoj që është mirë që teleshikuesit shohin direkt gjatësinë tënde. Direkt gjatësinë time. Mos ketë nevojë fare për shkak. Pozicionohen pranë Adelës. Do të thonë jo vetëm që më zgjojnë, po edhe më bëjnë balet që në pikë të mëngjesit. Me cilën këmbë ke mirë? Këtë nuk di. Nëse keni menduar që femrat të majtën. Këtë kam këtu. Okej. Domethënë në pikë të mëngjesit, ne domethënë në pikë të mëngjesit, o njerëz, ka njerëz që mund të bëjnë këtë gjë që bën Adela. Si e? Mirë, si e ti keni kopa u parë? Ke kaluar mirë. Goxha mirë. Dhe shiko, në kohën e koronavirusit kjo është një mënyrë shumë e mirë përshëndetje. Takim perfekt. Edhe një kontakt me njerëzit të afërt mos kemi. Faleminderit. Tani Adel ti e gjithmonë kështu apo ndonjëherë? Gjithmonë kështu. Sa e pa parë, pëlqen shumë. Pëlqen Ti shumë. na tregoje përpara se të futeshim në studio që vetëm me familjen që nuk luan me këto surprize sepse i lajmëron sa e rikthesh që duhet të thënë rikthimet i ketë shpeshta. I kam shumë të shpeshta. Po cila është arsyeja që njerëzit të kanë parë në Tiranë këto kohë? Arsyeja, kisha vetëm 10 ditë pushim, as ato ditë pushim nuk I kisha, I shpika nga Isajove shumë mirë dhe erdha sepse kam aq shumë punë nga marsi deri në shtator, kështu që thash I bie edhe një vit pa ardhur në Shqipëri, edhe nuk mund t'ja bëja këtë prindërve, miqve, thash, janë 10 ditë të mira do t'i bëj. Okay. Po pse ke kaq shumë punë? Trego pak më shumë për impenjimet e tua. Po pa diskutim. Gjërat sigurisht po shkojnë shumë mirë. Unë e quaj vetëm fatlume, edhe pse punoj shumë dhe jam punëtore, sigurisht është edhe ai fati që ka qenë me mua sa herë kam dashur. Tani po merrem me shumë kompeticione danci sportiv, si ai që bëra në tetor, që kurorëzova me çmimin e parë. Kam një tjetër që më pret tani në mars për një javë sapo të kthehem në Amerikë. Që do thotë është një kampionat I dansi sportiv që sa mirë që bëhet shpesh, edhe sa mirë që Amerika është e madhe, edhe këtë lloj le të themi projekti ti mund ta prekësh në shumë shtete në Amerikë. Është në shumë shtete. Kësa radhë është si thuhet New Orleans? New Orleans në LA. Yes. I pari ishte në Washington. Ky fakt ndodh sepse bëhet disa shpesh në muaj të ndryshëm, sepse ka çifte që nuk kanë mundur të hyjnë në entrin të parë në Washington, se s'kanë qenë mirë mjaftueshëm, po ndoshta në 5 muaj ata kanë punuar fort dhe mundet të marrin vendin e dikujt tjetër, më kupton? Amerika është shumë e madhe, ka shumë balerinë, po ka edhe shumë kampionate që t'japin mundësinë. Po njëta disiplinë që do të thotë ti fakti që ke fituar në Washington më të fundit, më të freskët në vendin e parë, je gati për të marrë pjesë, si funksionon apo vazhdon stërvitja njëkohësisht? Gjithkohë stërvitja, madje këtë herë jemi pak më kështu se herën e parë nuk shkuam me pritshmëri, se madje as nuk e besonin që do fitonim. Ishte një kështu hajde shkojmë se kemi çik qef, ne këto dhe të udhtojmë, tash unë Washingtonin e dua shumë dhe thash Jurgeni se kishte parë ndonjëherë, thash hajde të shohim të Washingtonin gjysma te. Partneri kërcimit me cilin dallet çmimin e parë. Po, Jurgeni. Jo vetëm që na pëlqen Washingtoni, por fituan dhe çmimin e parë. Po tash është pak haus, tani kur shkojmë këtu në New Orleans. Ka një lloj pritshmërie. Presin çmimin e parë. Ku do shkoni? Me hapa. New Orleans. Për Manhattan? Jo, Manhattan. Do të thënë, ka një lloj dëshire për të fituar dhe çmimin e parë. Absolutisht. Më thënë, Oreksi vjen duke ngrënë. Po gjithmonë çfarë? Në Oreksin se ke qenë. Mirë, sidomos në këtë Oreksin e çmimeve një herë. Të lezetojnë disi. Kam qef ti rreshtoj po. Çfarë do thotë për ty fakti që merr pjesë në të tilla gara ku marrin pjesë jo vetëm amerikan, por nga çdo shtet I botës që
çiftet janë vendosur në Amerikë edhe punojnë aty edhe kërcejnë aty, çfarë i thot karrierës tënde personale të fituarit shpesh? Apo të dalit mirë, domethënë paraqitjet e mira në këto gara? Është, më besosh, një ndjesi e jashtëzakonshme për faktin e vetëm që kur unë shkoj atje, është askush nuk e njeh Adelën, është ndryshe nga këtu në Shqipëri që fatmirësisht njerëzit e njohin Adelën si balerinë, atje askush nuk e njeh. Dhe fakti që ti fiton në një thua vërtet vlekam. Domethënë pas ka diçka që vërtet që dhe këta njerëz që nuk më njohin kur, që nuk kanë, s'kam as paktën asnjëri nga ata nuk është pedagogu im. Më kupton që nuk është se më ka parë më parë. Nuk e di curin tënde. Madje ne as nuk e kuptojmë dot të betojmë. Ata than emrin, për shembull numri 110. Gjall. Po, sepse është gjysmë finale, domethënë janë disa faza dhe brenda ditës dhe brenda ndodhin gjitha në sekond. Ata tha numrin tim të Jurgenit, ne nuk po kuptonim asgjë. Edhe dëgjuam gabim. Edhe ato New York, edhe këto gjithë që na bëshin ju. Ua, keni jemi ne more se as nuk e kuptojmë, më kupton? Se si funksionon, derisa të mësojmë si funksionon. Ja, që emocionuar. Ju duhet sa çmimet para derisa të mësoni se si të silleni kur shpallet çmimet. Ta sofistikojmë pak qëndrimin si fitues. Sa akoma jemi kështu, nuk është si ato çmimet që ke parasysh kur jemi në banë që themi që faleminderit për Oscarin ose për çmimet Emmy, që unë për çmimet Emmy. Atje tani nuk dim akoma, ua, fitua! Po çfarë thuhet kur fitoni? Më fal, çfarë thuhet kur fitoni? Kë falenderoni zakonisht? Zotin, Jurin, edhe partnerët, si. Ç'të falenderoj Jurin, Juria vetëm pikët daça për Jurin. Po më edhe pak të Zakonisht sigurisht që falenderoj personin që e kërcyer, që të kanë ndihmuar që të jesh fituese dhe trajnerin, njerëzit që kanë qenë aty për të ndihmuar. Ato zarfat që merrni kur fitoni çmimin e parë. Si varion çmimi? Do të thënë nga sa deri në sa janë çmimet për viten. Ku për viten? Vdesim në një çik pjesën sa jeni rrogën. Jo për rrogën, jo për rrogën. Jo, unë e themi vetëm të çmimit, nuk po të ngacmojmë për pjesën tjetër. Po, çmimet fillojmë minimalisht duhet është $500 që merr për një çmim dhe vazhdon e sipër. Sigurisht që çmimi i parë është çmimi më i lartë, sigurisht është më tutje. Është tutje dhe tam kur morëm atë zarfin ne s'e kuptonim mirë që ishte kështu. Lulet unë mbaja, si mbaja dhe kuptonin që ishin lek, që ishin para. Ku e dini ku ka kështu? Ku jeni mësuar shqiptarët nuk janë mësuar të paguhen ndonjëherë. Baleti është një art shumë i papaguar në Shqipëri, diskutohet, por kudo edhe në botë nuk ka një disnivel krahasim me aktrimin apo këngën. Çdo formë tjetër të artit. Është një formë tjetër që nuk vlerësohet kaq shumë, por në Amerikë, sidomos edhe në rolin e dansit sportiv që unë po kryej tani në kampionatit, që është gjys art, gjys sport, është shumë i paguar. Gjë që është një ndjesi shumë e mirë që më në fund edhe ana monetare të shpërblet. Dhe gjete edhe anën e dur ku duhet ishe në balet. Na fol pak edhe për partnerin tënd në kërcim, në dans. Kemi parë filmat ndryshëm. Është kaq shumë i rëndësishëm partneri që e bën diferencën në një çmim ose në mohimin e një çmimi. Është absolutisht shumë e rëndësishme, është shtylla jote kryesore. Fatmirësisht unë atje kam dy miqtë mi të ngushtë, Jurgenin dhe Krisin, që i kam dhe partner në stade të ndryshme, sepse me Jurgenin kërcej në një tjetër lloj zhanri të dansit sportiv në ballroom, kurse me Krisin kërcej në latine, domethënë janë shumë të përafërta, por dhe shumë jo të përafërta. Por në botën tonë e i kuptojmë, si thua, por është e vërtetë që me partnerë të ndryshëm, ti sado e fortë e talentuar ti jesh apo jo e talentuar, një partner që mund të jetë shumë i mirë të ndihmon ty shumë, ose një partner që nuk është i mirë, nuk të ndihmon. Për shembull, me Krisin kemi një problem se të dy super energjik, dhe nëse ne këtë dy kërcejmë bashkë, duhet të kërcejmë të dy pa forcë, që kërcimi të dalë mirë. Që mos thyeni. Se ne po kërcyejmë me forcë, domethënë njëri mund të dalë nga dera, tjetri nga dritarja, kemi domethënë nuk e ke iden. Kurse me Genin kam një balans tjetër. Geni është më i kontrolluar, unë jam më e harbuar edhe të menaxhoni në farë mënyrë ekuilibrojmë njëri tjetrin. Kështu që edhe jam mëson defektet e të mira të partnerit dhe përpiqesh që ti Cili është incidenti më i sikletshëm që mund ndodh në atë ballroom? Të përplasësh me çifte të tjera që ndodh gjykos. Pse? Sepse nuk është një koreografi që e kemi të gjithë njësoj. Secili bën. Dhe ti në moment që je duke rrotulluar, hap një dorë dhe mund t'i rastisi fytyrën aty kujt tjetër aty. Këtë padashje. Ndodh shumë shpesh në kampionate, po të gjithë paktën atje janë koshient që është komplet e padashje, pavarësisht se kërkohet falje gjë që ndodh, ose ti e shikon që një çift vjen përballë teje, ti mund ndalosh koreografi një sekond sa kaloj ai dhe vazhdon. Excuse-moi, edhe vazhdon pastaj me planin tënd. Dhe në plane e sipër Isli më fal. Aty qëndro, aty do të qëndroj edhe unë. Do dalësh te ajo. Mu aty. Ajo mos se luaj nga aty. Me çik pislik mrena. Po. Ha?
Edhe ju keni pislik për janë? Jo, ne nuk kemi pislik, po. Ne kemi parë Dirty Dancing. Dhe tani prej teje kuptuam që ka dhe The Real Dirty Dancing. Na shpjego pak si rrugëtove deri te ky serial? Një nga gjërat më të bukura që kam bërë një deri tani. Unë isha në një shfaqje të Dance With Me, të kompanisë Dance With Me, ku kërceva me dy vëllezër Shmirkovski të Dancing with the Stars. Ishte një gazetare e cila mpa që erdhi bëri kronikën dhe asaj ishte si detyrë që të shkruante në fund një artikull që kush nga këto personazhe, se ne ishim secili një personazh në vete. Një njeri normal që tregonte historinë e tij, do të donte ajo që në jetën e saj, në një jetë tjetër të ishte dhe ajo më zgjodhi mua. Ky artikull bëri disi buj, dikush që më pa atë ditë në shfaqje, pasi u bë sugjerimi, ju mungonte një vajzë për The Real Dirty Dancing. Të gjithë balerinët ishin nga LA, ju mungonte një vajzë. Edhe sigurisht do merren në LA, nuk gjetën atë që pëlqenin. Më thanë mua, do të bësh një audicion se të kemi parë në kërcim dhe duam të çojmë atje. Fatmirësisht ata që producentët më pëlqyen dhe unë isha e vetmja nga New Yorku aka Albania, të dyja bashkë. Edhe u bëra pjesë e saj. The Real Dirty Dancing ishte një version i Dancing with the Stars, por ishte një serial televiziv shumë i konsoliduar në sensin sepse u xhirua brenda një javë. Ishte një reality show, domethënë dhe kur hanim dhe në hotel gjithçka ishte e xhiruar. Komplet seriali u xhirua në vendin ku është xhiruar eksaktësisht filmi. Sa bukur. E mira ishte sepse të gjithë përfitimet shkuan për pacientët të smur në kancerin e pankreasit, siç ishte edhe aktori kryesor që ka vdekur nga kjo arsye. Kështu që ishte e mrekullueshme. Ishte një bashkëpunim mes Amerikës dhe Australisë. Sa mirë që të jepen këto mundësi dhe sa mirë që je në vendin e duhur në kohën e dur, po në një Amerikë të madhe edhe me dëshirën tënde për të qenë kudo. E pse e bërtit e kudo? Sa janë shanset për të qenë pjesë akoma më shumë e showbizit? Unë atë dua. Po e pa që isha ëmbël, edhe ngritin e këmbëve, nuk kam parë dhe më të egra. Dëgjoj. Sa janë shanset për të futur disi dhe për të zënë një vend ndryshe, pa eksperiencë pas eksperiencë në showbizin amerikan, në një formë të tillë? Se di, apo sa është dëshira jote gjithmonë? Dëshira është, nuk ta shpjegoj dot me shifra, por edhe me shifra, ke filluar llogarit çdo gjë me shifra, e kupton? E kupton çdo bëhet shifrat e para. Dëgjoj, dëshira është e jashtëzakonshme, po dhe vështirësia është e jashtëzakonshme. Një mike ime që më takoi dje, kur i tregoja historinë dhe vështirësitë atike një 2 vjet të mira, se ka 2 vjet që un jam vendosur po thuaj që e vendosa përfundimisht që ti ta lufton me mullit e erës. Tash një Don Kishot jam, po një Don Kishot i artit, se di që është shumë e vështirë, sidomos në atë vend ku mblidhen njerëzit më të talentuar të absolutisht çdo lloj stadi të jetës, të çdo lloj fushë, absolutisht është shumë e vështirë, po asgjë nuk është e pamundur. Ne shqiptarët mund të kemi miliona të këqija, po mbajmë njerëz shumë talentuar në çdo lloj fushë që jemi përkatëse. Dhe të paktën ai është vendi ku nëse ke një talent është gjithmonë dikush aty për ta identifikuar, për ta pikasur edhe për të dhënë një mundësi që vlen, ndryshe nga Shqipëria që rrallë herë ndodh që edhe kur je i talentuar ti të gjesh terrenin dhe vendin tënd, apo jo Adel? Është si ka të punosh shumë. Të punosh sigurisht, po është edhe pak lënduese kur meritokracia nuk funksionon në vendin tënd. Unë nuk mund të ankohem se kam marrë shumë nga Shqipëria absolutisht, po shikoj të përgjithshme që nuk ekziston. Dhe e di, shikoj diferencën kur jetoj atje dhe kuptoj që është e kundërta. Ti nëse ti je i talentuar, ata nuk duan, madje as emrin nuk duan ta dinë, mjafton që ti të bësh punën dhe atë që ato duan edhe je. Jo, okay. Jo, emrin do ta dinë se kur t'japim çekun në fund, duhet të shkruaj një emër. Shkruaj një emër. Shkruaj unë atë Jurgeni. Jo, më mirë të shkoj te Jurgeni që ta administrohet, se po erdhi te ty për sa mund të. Ja, por ka hikur, pa e ditur fare sa ka brenda i çeku, ti e ke kryer punën. Në Amerikë është kollaj të ruash marrëdhënie me shqiptar, përveç kolegëve edhe miqve të së njëjtës fushë, është normalisht e qartë që me ta do frekuentohesh më shumë edhe për shkak të bashkëpunimeve, po me artistë të tjerë që vinë nga Shqipëria, të ndonjë fushë tjetër apo me personalitete të tjera, me personazhe të tjerë. Ke marrëdhënie, ke njohje, ke mundësi të qëndrosh apo të shpenzosh kohë, njërin kaq kohë? Kam njohur njerëz të rinj sigurisht, një pjesë të madhe të miqve janë artistë këtu dhe vinë në Amerikë, sigurisht takohemi, mbaj kontakte. Bëni pit stop tek ti? Po, të gjithë ne kam thënë në flenë shtëpinë time, shtëpia shqiptarëve, ta filloj ta bujtina e shqiptarëve në New York. Në New York. Përpiqesh edhe pse koha është shumë e limituar. Aty e kupton, ndonjëherë nuk e kohë të takosh familjen tënde apo domethënë të ulesh të pish një kafe me dikë që të ka marrë malli për një kohë gjatë. Ose ta marrim me kafe në dorë dhe ecim ndërkohë që unë ikim punë dhe ti ikën punë. Diskutojmë. Kjo është pjesa më intime e një kafeje, të ecurit në mes rrugës. Dhe
kur mbaron kafja, pasi kupton që edhe ke shkruar për ndonjë foto, çfarë ndodh me dëshirën tënde, sidomos kohët e fundit në publikimin e disa fotove që janë provokuese, me paruke të zeza, në vask. Nga u frymëzove mi Adel? Po s'kisha bërë ndonjëherë nga këta. E bëre një. Jo, tash doja të bëj një photoshoot e tash të provoj këto flokë të zeza. Shumë po më thon të bëj flokë të zeza. Ime më ka thënë absolutisht jo. S'të qas më në shtëpi po më të shove. Se ti je shumë mirë bjonde. Edhe jam kështu si më njëri mirë bjonde, po ta vëni re. Shiko, në këto foto vetëm të flokët që nuk të shkon mendja. Të gjithë më kanë. Dhe nuk të shkon syri. Lart. Pak më të gjithë më thonë që ngjaj shumë e sherr aty. Unë që po shifja fytyrën, është të kuptohemi. Kam përshtypje se pak tiparet e fytyrës kur janë bjonde. Edhe flokët, modeli, ndarja me biznes. Sigurisht. Jo, bjonde përgjithmonë. Këto janë gjëra që unë i bëj në sa të jem e re, them unë. Edhe sa të kemi energji do t'i bëj gjithmonë këto eksperimente. Dhe prandaj ndër eksperimente e si për ti etiketohesh edhe si një lloj influencuese mode, pasi ka një pasion të madh që të shoqëron në veshje, në stil, në firma që ke edhe i promovon dhe i poston. E dua shumë. E ke menduar që ti je influencuese mode? E kam menduar shumë, madje edhe menaxher më kanë afruar që të bëhesha blogere shumë më shumë se jam, unë shumë pak e bëj një gjë. Është një kohë shumë e madhe që duhet të dedikohesh dhe unë nuk e kam këtë kohë. E shoh në shumë gjëra. Baleti më merr pjesën më të madhe të jetës që nuk mundem që ta pavarësisht është gjë shumë e bukur dhe e pëlqej, nuk ka prioritet fare në jetën time në krahasim me. Që do thotë, mendon se përgjithsisht kush i është dedikuar 24 orë në 7 ditë të javës blogut, nuk ka pas gjë tjetër me çfarë të merre apo nuk ka pas diçka më të rëndësishme për të bërë dhe ka parë këtë si një mënyrë tjetër me të drejtë edhe një mënyrë përfitimi financiar. Ose do të jem menaxhues më të mirë të kohës se unë. Këtë absolutisht nuk e vën dyshim, ose sigurisht nëse marrin të mirat monetare nga blogu, pse do të punoj një punë tjetër. I dedikohet edhe është një punë edhe ajo. Është absolutisht punë, edhe është punë e jashtëzakonshme, të bësh atë që ti do, të vishesh, të zbukurohesh, kurse doja të punë, doja shumë ta kisha. Mos vija me djerë gjithë ditën në studio. Dhe teksa do doja ta kishe atë punë, ti vishesh vetëm firmato apo jo? Firma nuk është se ta bën diferencë. Kur jam qenë më e vogël, kam qenë pak më ajo qefi i firmave, tani absolutisht jo. Madje një pjesë shumë të madhe gjërave unë i kam qepura dhe të dizajnuara vet, dizajnoni me mi qep që të jenë ndryshe nga asnjë nuk është e thënë. Do të thënë maman e ke dhe stiliste. Gjithçka. Okej. Stiliste, psikologe, menaxhere, po nutriciste si quhet ajo? Nutricioniste. Bravo, dhe atë e kam të gjitha e kam. Mirë, cila është gjëja më e shtrenjtë që ke në garderob? Ha mos bëj sikur s'të vjen ndërmend. Jo, se është e pamundur mos ta dish. Deri dje kisha kam përshtypjen se është një peliçe që madje e kam trashëgimi nga nëna ime që është shumë e kushtuar, po vjen trashëgimi ndërbresa, fatmirësisht e mora unë. Nga të gjithë mbesa që unë Shiko, e meritoje me performancën që ke, domethënë me atë ngritje këmbë ka thënë edhe nëna jepja se të bjem rehat. Ama një gjë e mësuam që kushdo ti qep veshjet, ti stiluar si ka të jetë material elastik me shkurt. Edhe kur dal në klabe, sa ato mendoja do nisemi këtë fundjavë se lanik për qef. Edhe po mendoja goca do vishë fustan në buzuke, pantallona elastike që të kërcej. Se edhe aty kam mendjen se e di se ç'bëj, edhe dua të jem rahat. Çfarë bën që ta dim edhe ne? Kërcej shumë në klub, unë shkoj vetëm për të kërcyer. Shiko, nuk do të shpesh që është balerina nëpër klubi që kërcejnë. Nuk pjesa më e madhe është shoqërisë. Ma gjithë ato që njohun nuk kërcejnë. Bravo, edhe ata që njohun se të përbashkët janë. Ulë moj boll me kërcejve, si po kërcejve. Na more fytyrën, je mësuar ti andej që nuk të njeh njeri edhe mund të bësh çfarë do lloj gjë duash tek seksioni privat. Profesion. Unë këtë bëj edhe këtë. Pasion dhe profesion. Tani na fole mjaftueshëm për partnerët në profesion artistik. Mos më qesh. Jo, si s'ka po pres ku do dalësh. Partneri tjetër, si është? I bret i Zotit. Ajo pjesë e jetës është i bret i Zotit. Është i bret partneri, se kuptova apo është jeta jote? Jo, jeta ime personale është i bret i Zotit. Po ka një partner të çuditshëm apo s'ka një partner? Nuk ka një partner, po bëhet sa herë që dua të them, se do t'i dedikohem kësaj pjesës sime, o më del një projekt, o më del një audición. Ti ke menduar që ka qenë
fakti që ti nuk je dedikuar dhe i je dedikuar në një farë mënyrë vetëm profesionit dhe baletit që të ka lënë pak më njanë pjesën private dhe të pasurit një marrëdhënie me dikë? Absolutisht që po. Është edhe fakti që unë jam shumë independente edhe e pavarur. E pavarur dhe këto kornizat e lidhjes më friksojnë pak. Për faktin, për natyrën që unë kam, po edhe fakti që unë jam shumë karrieriste dhe gjithkohës sa fokusuar tek ajo që dua të bëj unë next, e kam pasur pak edhe e shoh edhe mes shoqeve, që të gjitha domethënë kanë atë, ky shoku ose kështu, ndërsa unë jam akoma kjo shfaqja, kjo gjë e mirë gjë e keqe nuk e di çfarë është, them të drejtën, prandaj kjo dashuria nuk hecën, më që nuk hecën. Nuk hecën, po gjithsesi ti je futur me kokë në Amerikë edhe gjithë stilit e tesës atje, që thot sa vjeç je fiks tani? 26. 26. Ke kohë? Jo, as nuk. Si ke ngelur psikologes edhe nutricionistes në derë, ende, që thot ka kohë. Po ti të bratë më mos martofsha kur, jam shumë mirë. Edhe kur I them të njerëz se unë për shembull, më përpara me vogël. Flasim për mamin që të kuptoj. Për mamin, po. Pak fobik të idenë e martesës, edhe pse ka qenë komplet pa lidhje, po ide adoleshencë për të bërë si interesante, se unë vi nga një familje shumë e konsoliduar, kështu që kot e kisha, tani sigurisht që e dua, sidomos fëmijët, dhe sa e shoh një çun, aman moj ta kem një çun, vdes për një çun të vogël. Dhe herë unë jam mami tani ja them edhe për natë, një e dy. Vdes për një çun të vogël. Rritet një ditë ai çuni, nuk gjelet gjithmonë i vogël. Një fëmijë tënd. Po. Se merr me qira. Ose e provon dhe e lë. Po. Ja, lak shoh. Gjithmonë kam dashur Adel Lami, kush Kështu do që- ta mendonte që do ishte kaq qeftë të kishe ty në studio. Me thënë të drejtën. Faleminderit, kënaqem shumë. Ne dinim se ka ardhur herë tjera, po le të themi që tani sikur na Më fal, me këmbë lart nuk ka ardhur gjithmonë. Tani po. Kjo e bëri interesante Me vëlla. këmbë lart ndonjëherë me emision, po ç'të bën Se kjo? kështu e kanë të ftuarit këtu. Mbas herës së dytë ndihen familjar. Ky është karrimi. Baleherën e tretë, do fillojmë në çaçan e të Po, tretë. Pa koreografi. Gati, të dy Si do jetë kërcen. ajo? Ça. Adela dhe Isli në një ça. Të radhës tjetër, detyr shtëpie. Zakonisht njerëzit futen me djathtë. Po unë çaj u bëj tek ça, ju bëj Adela futen me fresh. këmbë. Ndiu e lirë të bësh çfarë duash, të bashkohesh me më tash. Atë na ikëm minutazhi dhe te kaluam Hajde ç'është se kemi një vërteta. fotoshooting për të bërë tani, duhet bëjmë Bëjmë foto. fotoshooting. Shihemi në ver në New York, ti suksese. Të kam thënë që ta dini që gjithë, bën. më tha që do të i thash po merr në telefon kur të vish. O Adela, ka mund të jam dhe unë këto studio dhe Edhe nuk do ti- vi New York, do të më ver. Mos e përmend më. Do vi teksa ti E bredh kupton me ti se partnerë të tjerë, Vera dhe Ariela ne bijaj, po e lëm këtë diskutim sepse nuk del mirë. Ti Na hish një planin kur Do dua të shohësh, Nuk do del shohësh mirë. story, do shohësh a del story. suksese shumë edhe Faleminderit sa më shumë gjë të mirë për te atje. Faleminderit shumë të dyve.